Një lodh ai Haalandi këtyre. Gjatë përpara për Bron Larsen. Si tani prezent në krahun e Kylian Mbappé, 1-1. Mbappé, befasisht me djathta. Por nuk surprizohet Selvika. Ka mbyllur, ka larguar topin me këmbë. Që pa dhe fati disi me vete, sepse me atë trajektore që kishte topi dhe me mbulimin e dy mbrojtësve të Norvegjisë, fushpamjen e kishte totalisht të bllokuar. Por që në momentin e fundit e pa në këmbët e tij. Kampionati tani është ato i futbollit. Kush del në vend të parë dhe në vend të dytë del direkt në kalon në play-off. Kuptove? Selvik që luan në Championship me Watford bëri 40 ndeshje në kampionatin e pas. Do dalin ta. Ka luajtur kur, por ka qenë në pronësi, karton e kishte Udinese, Ka ngelen nuk e lozon Delvini. Ka me qenë. Një kokë. Ti ngele, oh mami, oh mami, I love you so much, mami. Vdiqe për mami. Kush i bënde tek Chouameni. Është mami im ajo. Babi e mbulova. Është mami im ajo. Shis, po bëre çika e vera për të më. Se çka ka këtu? E kam, e kam ndjenë. Topi devijohet. Apo po, ma bën mua kështu. Digje po. Ka e ruajtur lojtarët, pas dhe Francës po i shërben për mos pasur një ngarkesë fizike të madhe për ndeshjen e ardhshme. Ola, mos bë video se po të më bëhet telefoni, ha? Osman Dembele. Kaj të thonë.